Shikues të report të vëju për shëndes, unë jam Brunilda Kazani dhe do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ, kundër lajmet më kryesore të ditës, do të ndishtni. Unioni Gazetarëve ka reaguar për dhunën ndaj gazetarit report të vë Adriatic Doçi, duke cilësuar si akt të rënd dhe kërkon që të vihet para drejtësis autori sulmit. Gazetari Adriatic Doçi u sulmua befasisht këtë dëdjel kur po kthehi në shtëpi nga një person, ndërsa disa persona të panjohur e kanë ndjekur për pak kohë. Pas tre orve para kryeministris, Sosa li Berisha those protestat do të vijojnë në TikTok, Berisha those treni ynë nuk do të ndalet, ndërsa Ilir Meta në përgjigje të përfaqësuesve të besimit fetar, se kujt do t'ja dërzojnë këtë tokë të bekuar, u those as kujt përveç shtërimve dhe të rejave. Një prej grave që punonte në fermën e kanabisit në Beratë zbuloi kultivimin e drogës, ajo u tha familjarëve se po së murej nga ajri i rënd dhe kishte frikë. Kushuriri i saj policë nisi hetimet, ndërsa sot gjykata lënë në burg 11 të arrestuarit. Në munges të hapsirave, vareza private në lagje Nën Tereza të Lezhës është zgjeruar duke u kthyer në burim konfliktesh. Varet e reja po hapen shumë pranë shtëpive, tregojnë banorët, të cilët janë ankuar disa herë në bashki, por nuk kanë marrë një përgjigje. Një shpërthim kamikaz ka ndodhur sot në një rrugë këmbësorësh në sheshin e taksimit në Stamboll. Sipas autoriteteve, nga shpërthimi raportohen 6 viktima dhe 53 të tjerë të plagosur. Në vendin e shpërthimit pamit treguan njerëzit që vraponin dhe shumë të tjerë ishin të shtrirë në tokë. 2-3 ka fituar Inter në fushën delikate të Atalantas. Heroi për Zikaltrit ka qenë Dzeko me dopjetë, ndërsta për llogaritë të javës së 15 të Serie A do të përballen sonte Juventus dhe Lazio. Sakaq në Ligën 1, Paris Saint-Germain ka shpartalluar me shifrat 5-0 Azzurre. 7 vite punë të poetit Lazgush Poradeci si mbledhës i këngëve popullore grarishte të krahinave të ndryshme vinë në një botim 2 vëllimor përgatitur me kujdes në vite nga vajza e tij.